Kujt i jepni të drejtë në luftën që po ndodh në Palestinë, Izraeliteve apo palestinezve? Po tash shumë si sëri nuk e njohim, po tash aty e drejta nuk mund të thuash që do të thënë shkaktarë janë këta të Hamasit, mendoj unë që godasin popullsa civile. Ndoshta ta kanë një drejtë në lashësi, po problemi është duhet diplomaci, nuk duhet me hedh raketa kotë në kotë. Edhe këta i kundër përgjigje kanë drejtë. Do më thënë si pas mendimin tim. Në histori e lashtë, Izraeli thot që ne kam pushtu këta tokat, edhe ne jemi të teritorit tona në vrarë, ku di unë se sa, mi, në lashtësi edhe këshu që nuk di që të themë. Si e para shiko? Po këshu do vazhdoj kjo shiko, kjo është në lashtësi e thënë që ajo është molë e sherit në globë, dhe unë mendoj që do vazhdoj pa fund mendoj. Unë këshu e mendoj, edhe në brezat i do vinë, do e të njëta histori. Sepse janë dy rrymat ndryshme, dy popuj ose kombet ndryshme që Izraelit djetë kush janë, do më thëmë, janë më të zgjuarët. Kjo është pjesa tjetër, do më thëmë që qëtë si dore dytë dhe këshu e. E vështirë të thuhet. Në gjukimin? Nuk e di, në gjukimin ti ma të dy pretendojnë nga shenjitiriti, teritoret, gjërat. Duhet pa në kronologi, në historik, si nuk di shtë të themë. E dhimshme është sepse janë civilët që e paguajnë. Për politikën e njërës që vjapojnë tjetën, janë civilët që paguajnë. Për dirë sa bombardime shkojnë dhe në banesa civile, e shetë meshme. Po është e dhimshme për dy palët, po duhet gjithur gjë, duhet ndërhyrë ndoftë të ndërkomtarët. Izraelit? Se Izraelit? Po pse ai shteti konsoliduar, i njefë më mirë regulat botërore që janë, dhe aty janë dy organizata terroriste, është Hezbollahu edhe Hamasi. Që të dyja janë pa komandë dhe terrorizojnë popullin palestines. Kështu që ndaj jap të drejtë asaj Izraelit. Izraelitëve apo palestinezëve? Palestinezëve. Pse? Po sepse janë drejtën e tyre. Sepse kështu është, sepse ashtu e vërteton gjithë bota që ato janë drejtën e tyre. Palestinezët janë vendin e tyre. Drejtën për luftën e Palestinë. Si më çat drejtë. Nga lufta çake konflikti. Çat mirë ka. Vret njerëz shka. Ata kot nuk jo më bashk punojnë, bisedojnë. Këtë mendim kam. Iku ka luftë. Ala me luftë do ngjelemi ne. Apo e kanë gabim? Kompromis, mendim. Qa le verdi e ka i gju, vret ka lama i fëmi. Apo jo, ne na vjen keq, shumë keq. Drejtën për luftën në Palestinë? Kujt jap të drejtën për luftën në Palestinë? Amerikës. Është të që i këtë dyfshimët. Nënë se opinionin për jësi është me Izraelin, opinionin për endimuar, po lindja nuk është. Mund të thamë një gjatë sakt. Po ju vetë? Vetë thamë se e drejta është e barabartë me disë popëve, do të vetë vendosin, do të ndalojnë veprimet, edhe të jetojnë në harmonia. Izraelit. Pse Izraelit? Sepse palestinezë dhe sulmon partë, pra nda i japë Izraelit. Si parashikon? Izraeli do të sulmoj, sa herë të edhin atë raketa, a herë do të sulmoj. Se ne Palestine kemi mbështetur gjithmonë, si kompë, që në konën e Verogjës. Palestina nuk ka rritur asë për Kosovë të njofi. Asë ka dashtë të njofi asë njërë, asë arrinë të njofi. Palajtë shofin nga historie që ka qenë i pjesë e madhe Palestina, sot është bo kaqë, edhe prapë për i fusin dajaka dhe Izraelitët. Shui që ajo është në vend vetë, dhe si puna sërbet me Kosovarën, të rritën vetëm Palestinës, vetëm atyre. Palestina? Palestina? Palestina. Pse? Po ata janë gjithmonë të mposhtë, gjithmonë janë sulmuar nga Izraeli, nga botë. Ata janë njerëz të varfër, pa me pak armatje, me gjëra, njerëz të mat. Ata duhet të triumfojnë. Cilën luftë? Palestina. Lufta pa drejtë është. Çfarë mendim keni për luftën në Palestinë? Lufta është e pa drejtë, po nga ana tjetër ajo Hamasi që bombardon njerëz pa fashë. Me më qafët edhe popullin Palestinë. Me kë jeni? Me Palestinën.